is de Linus betaald. Die van de Linuar niet met de infrastructuur, infrastructuur publieke. Die infrastructuur publieke dat investeert met het budget is tijd. Waar dat het programma is, daar is het team. En die wil je afzetten. En de infrastructuur is voorzien in de Zeeza, de Barra, Livia. Maestrale me shërbimet dhe temi me kanalizimet kryesore dhe të dyra dhe treja dhe temi utilitetet. Dhe ko, një koncepti tu është koncepti që në të pot edhe me donatorët, këtë respekt vetër dhe një zhvillim i zonës është pasuar në të zëtine vetë zhvillimit ekonomik e social. Bashkisë të Durrësit, në Manz, apo dhe në qytetin e Durrësit konkretisht. Ndërkohë, së bashku me drejtorin e fondit qytetar të gjendimit, që është njësës batuse për infrastruktur, po diskutoni edhe për lidhjen me një maestral të Durrësit përësën me shpejtësi, po dhe mërën e administratorin e Shqiaku që afër e gati 20 njësi individuale gati për të tërduar kërësëve për të bërë të mundur familjeve të dhimit e jetës në përmesën e tyre dhe re. Projektin Manzës është në profundin e sipër dhe përmonë në dërtimi. Në Durrës ka filluar dërtimi i ka ecur në fakt ndërtimi dy pallateve edhe po diskutohet me Emiratet edhe për një ndërtim gati 13 kaç
da diskutim arhitekture da Kostas. Kostas. Bazuar një plan nga e parë dhe s'do ketë asnjë nga bizhdilet e të kaluarës, jo një paleje këtu, jo një paleje atje. Plus infrastruktura do të jetë se gjitha me standarde me vija të drejta siç janë lagjet evropiane. Plus në i pamja e kubaturave dhe arkitekturës flet vet projekti. Plus do të jenë të gjitha hapësirat e nevojshme për parkime normalisht, plus shkolla, kopshti, çerdhja, zona sportive, qendra shëndetësore dhe plus në magistralen që do të bëhet lidhja, faktikisht kjo do të jetë një lagje, një ato lagje rezidenciale që janë jo në zemër qytet, por janë në kufi të tij, por që janë preferueshme nga i parë midisore dhe me ekoparkun që është shumë afër. Me parkun fotovoltaik që prodhon energji pastër diellore. Me zonën ekonomike që është te poshtë andej. Kampus universitar po e po. Dhe me stadiumin e ri. Është e gjitha një botë e re që lind me këto femede këtu, edhe që do zhvillohet. Dhe brënda për mërë së arqme, nuk do tjetë realitet, nuk do tjetë më thjesht një kantjerë në progres, brënda për mërë së arqme. Ndërko, e para gjitha ta që do të majnë apartamente këtu, të vazhdojnë të cëndrojnë me qëratë pa duhet në shteti, e dyta të gjitha ta që do të dëshirojnë të hynë në apartamente duke lënë gjënë e tyre, do të majnë 100% kubaturës, që kanë dhe treta gjëja më e rëndësishme besoj unë që kush do vi në këtë lagje do t'i bëj një dhuratë madhe fëmijëve të vet. Sepse çka ne kemi trashëguar në shumë vite zhvillimi kaotik në përgjithësi gjën më pikën më të dobët janë fëmijët e ka goditur më fort, se s'kan hapësira, s'kan mundësi që të dalin dhe të lozin në përlagjet pa kërcënuar nga kaosi edhe nga makina, dhe ko që ku për fëmijët dhe jetë fantastike. Edhe për të moshuar i dhe jetë fantastike, se dhe nga i pamja mjedisore, nga i pamja e cilësisë së ajrit, nga i pamja e shëndetit, është shumë më mirë këtu, se sa mund në qëndër. Pa logaritur faktin që sot e gjithë ditën kush është afër portit faktikisht jeton në një zonë të ndotur që dhaja do marrë fund sepse do spostohet komplet porti tregtar tutje do bëhet një port turistik që do jetë edhe aty shpëtimi, kështu që ne nuk kemi sigurisht nuk kemi zotësinë të rregullojmë fiksin e diellit. Kjo është një zotësi që e kanë ata që e përkuan rritje e cilësisë diellit të Durrës dhe në fakt i lanë Durrësit vatra kancerogjene nga të katër anët, por ne kemi mundësinë të vizitojmë në Blagojën që cilësia e ajrit në Durrës do të jetë përmirësuar në mënyrë eksponenciale dhe patjetër cilësia e ajrit në Durrës do të jetë përmirësuar në mënyrë eksponenciale pasi me investime të mëdha që po bëhen qoftë publike, qoftë private dhe me investimin kryesor
afro 2 miljard eurove në portin e Durrësit. Durrësi faktikisht do të hyjë në këtë dekadë në hartën e Mesdheut si një nga pikat e hyjes në tokë nga Mesdheu ndër më të preferuarat. Kjo nuk diskutohet. Unë besoj se edhe këtu, edhe atje, edhe atje, edhe atje, ku do guhe sytë kupton pse mandati i tretë është i rëndësishëm jo për mua, jo për ne, po në rrath parë për Durrësit dhe për Shqipërinë. Se ku do jam punë të nisura për sëmbarin që duhet në quar densën. Dhe nuk mund t'i qoj dhe në fund, askush tjetër, kjo është pak po është sigurt, përveç nesh që dim si fillojmë, dim si vazhdojmë, dim si mbarojmë, pavarësisht se kemi dhe një ato tona të një që të kush në i vënë duke i kash të bejtë. Tu faktikisht gjyjet gjithë nivelli 2 metra dhe gjithë shka është të 2 metra është përpunim me shtresat të nevojshme që të konsolidohet tu edhe përpunimisht edhe që në shka që e bënd të truat pa mundur të i përkatit shkuar. Kërë praktikisht edhe aty ajo është kjo shkuar në nivelli në rrugës. Që është praktikisht është 2 metra e ca në nivelli rrugës dhe putet e gjitha në nivelli rrugës. Kjo një se e gjitha të ruat dy, pra një aks bulevard me qendrën e Durrësit që këtu shkon po në të njëjtin logjik por ta bërë qendrën në kuptimin më të drejtë për drejtë të fjalës moderne dhe tërheqëse, jo vetëm për zhvillimin që po bën qeveria dhe donatori, por edhe nesër dej për interesa të qytetarëve apo private, të lidhura qoftë me zhvillimin e qytetit, qoftë me zhvillimin e zonës ekonomike që do gjeneroj punësime dhe përmirësim të nivelit të jetesës. Edhe për hirtë vërtetës, pavarësisht se nuk në tyre në sytë Durrësit, potencialit e ka shumë në të tyre e pamja e drejtë. Se është turizëm, është pulsim për mes të tjesë turizmit dhe zhvillimit vëtejshëm të që është aty që rëgënë fakti të shpotë të ishtikë një nga më të mëgatë, një nga shpotë në mëgatë me zërë dhe që ata tonë të vjetë në malës në me zërë si pas një blogarive të kërë dhe si pas gjithë analizën që nga mërë të ishtikë të ishtikë por dhe të jenë një nga më të mëgatë me zërë si potë të ishtikë me gjithë kategori gjithë rezidenca me gjithë aftësirat kulturore, aftësirat